Bllokimi i rrugës Prenjes Librash ka sjellë shtyrje në mas të seancave gjyqësore për qytetarët korçar, të cilët duhet të paraqiten në kryeqytet apo dhe për avokatët, të cilët duhet të shkojnë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor të Korçës. Avokati Kristi Koçibelli tregon se rruga alternativ nuk plotson kushtet e sigurisë për të transportuar të burgosurit, ndërsa seancat gjyqësore po shtyhen. Jemi informuar që gjithë kjo problematike e dëmtimit apo shkatërimit të rrugës ka pasjell edhe problematika për sa i përket ecurisë apo zbatimit të seancave gjyqësore. Në shumicën e rasteve, për të gjithë ata prokurorë gjyqtar, palë apo edhe të arrestuar apo të pandehur, të cilët vinë nga qytetet e tjera apo nga zonat e tjera, seancat janë shtyrë dhe ende gjykata nuk ka një qëndrim se si do vijojë me këtë problematikë. Për avokatën Entela Dvorani, mbyllja rrugës shkakton dëme tek qytetarët, duke sjellë vonesa dhe peripeci pafund për ata. Të mendoni që në këto 4 vjet që janë ndryshuar gjyqtarët, gjykata u mbyll, administrativja kaloi në Tiranë, apeli kaloi në Tiranë, ne nuk po bëjmë një seancë në 4 vjet. Para 2 ditësh ka vdekur një kliente ime, ndodhur në Amerikë. Ajo ka ndruar 4 gjyqtar dhe nuk është bërë një seancë. Avokati kundërshtar në gjykim nuk erdhi. Unë sot kisha një gjykim esencial ku vinte gjyqtari nga gjykata e Gjirokastrës, sepse është çështja e fundit që ka mbajtur në dorë. Gjyqtari ishte atje, ekspertët vjen nga Tirana. Bllokimi i rrugës Prenjes Librash po sjell çdo ditë më shumë probleme në jetën sociale dhe ekonomike të Juglindjes.